tete. Që po sot një 2-3 provime nëse s'ka bëj ginekologjia, ta pasim vet, Po. se e komentojshëm, a përdim, gënja po martuar, po a ka me mërri me i përfundu provime, që në ndoshta një provime i fakultetit mjekësisë, është si një vetë një fakultetit tjetër, nuk ka qenë shumë e letë me kry. Qysh mërri në me përfundu, a po atë mirë kuptim, duke qenë se dhe prej dy zonave të ndryshme, e Kosova është një, apo prej me Malishev, dalon pak edhe mendësia edhe. Gënë, po, ju martu tri provime pa e përfundu fakultetin. Ka qenë një kërkesë e familjes burit, për shkak se ka ndasht me martu edhe një gjallë, edhe ka ndasht me bu një gzim matë madhë për bashkët, edhe prindim nuk javë ka prish këtë dëshirë, mirë po javë ka kushëzu një farë forme, që mës me mjandër prej vajzës fakultetin. Edhe këta ju kanë përgjigjë, ju martu në familje të modhe, ju në shtatë, vlasni burri. Ja. Po gjithë më kanë këqyr si vajzën e vetë. Pa më varësit, dhe më thonë, si vlasnit e burrit, si prind e burrit, si kunatat, shoqi i kam pasë dhe më kanë përkra. Keni jetu bashkë kur jemi atu? Na ende jemi bashkë, veç puna na ka datë. Më thonë, jemi përshka të bizniseve kështu, se na jemi bashkësi familjare ende. Edhe ti ke pasë me kuptem edhe për kundër faktit që keni jetu në bashkësi, me vazhdu me studimet, se tu ka ndasht sigur 6-7 orë në ditë me lexu. Sigurisht kjo, më do nuk ka obligu që unë me hin në radhë me tu. Mësë me dalë për i rejani të shtepia këtë punë dhe gjitha va tu, mirë po atë punë kër e ka në pasë pushimit ose të relaksimit, unë e ka në pasë punë në mësimit. Ka rritë, dhe më thënë, para e ledeshmi të fundë. Dhe më thënë, i kom më kupë edhe para gjukimet të tyne, edhe një kësisht i kom bo shokë shumë të fuqë që më përkram rrugtimin të. E burri ka nush, fa profesioni ka? Burri është ekonomisti diplomën. A ke pas pështirë kështë me u kuptu? Përshka se mjekësia ka angazhim ma shumë? Ju për kundrazi, më ka që mu shumë. E donë shumë mjekësin burri, edhe si profesion i duket se kogja është dështirë me marë këtë titull, se më ka pa mu tonë kohën, s'kom kohë, kom më mësu, edhe e vlerësën shumë. Më ka respektu prej fillimit, sa i përket mjekësisë, edhe tash e qmonë si profesion. Por realisht, gane titulli, se po thëmë gane, s'po mu më këtu tash doktoresh. Po, s'ka vitja. Edhe është titulli marë, do më thonë, doktor, kur kemi qenë vogël, mi thonë, mirë dita një doktorit me ta këthy, ka qenë një lejkë në atësie, një farë privilegje, tash në është tapse ka dash do të më rëthu me doktora dhe mu vetëm do këtë si kur është për ditë shmëri, po dhe tjetra, tash ju jeni ma modest se doktorat që kanë qenë.